Karshi kësaj situate, kemi në lidhje të drejt për drejt për këtë çështje Safet Kërxhaliu, ekspert ekonomist, njerëz dhe kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës. Përshëndetje, zotë Kërxhaliu, nga studio ATV, studio e direktit. Faleminderit për ftesën, respekt për ju. Atëherë, cilat prej mallrave janë shtrejtuar më shumë dhe pse po ndodh ky shtrejtim në Kosovë? Janë diskutuar natyrisht ato me theks të veçantë që janë edhe nevoja bazike ditore si orizi, mielli, buka, mishi, qumshti, jogurti, vezët, vaji, që kam pësuar një shtrejtim dikush më shumë e dikush më pak, por që natyrisht ka marrë dhe vëmendjen e qytetarëve dhe shqetësimin e tyre. Drejn, duhet që falenderoj për ftesën dhe njëherit që falenderoj për mundësinë që shumë herë në debatet të ndryshme të organizuara nga ju. Kemi diskutu për nevojen për mbështetjet për rëndimi vendor, kemi diskutu për nevojen e fuqizimit të rëndësisë rezervave strategjike për prodhime bazike, kemi biseduar që vërtet qytetarët e Kosovës duhet ta shijojnë dorën e shtetit në situata emergjente dhe duhet të kuptohet e vërtet e hidhur që Kosova ka hyrë në krizë me krizë dhe definitivisht nuk mund të shmangë nga efekte negative të krizës globale, prandaj vetë fakti që jemi një shoqëri e mbarur nga importi, vetë fakti që 90% e produkteve që mund të gjinë në tregun kosovar janë të importuara, vetvete u importohet edhe një inflacion i padukur që i godet qytetarin. Mirpo besoj që janë tri arsye bazike pse jemi këtu ku jemi. E para ka të bëjë me aspektin politik, e dyta ka të bëjë me aspektin gjeostrategjik dhe e treta ka të bëjë me aspektin ekonomik. Ju po e shihni që bota nuk është më ajo që ka qenë më parë. Dhe vetë fakti që këtë rimëkymbje të shpejtuar të shteteve të mëdha e ka bërë një debalans mes ofertës dhe kërkesës është e para, ju e dini që shumë çarqe politike, sidomos në botë, dëshirojnë të shfrytëzojnë këtë vakum për kalkulime politike dhe pozicionim. Dhe treta, dje ka qenë një datë shumë interesante,